Organizata Alternative Studentore në bashkëpunim me Universitetin Luigj Gurakuqi, Spitalin Rajonal Shkodër dhe Operatorin e Kujdesit Shëndetësor organizoi një seancë të posaçme dhurimi gjaku në mbështetje të Bankës së Gjakut të Spitalit Rajonal Shkodër. Kjo nismë humanitare ka për qëllim të ndihmojë pacientët që kanë nevojë për gjak, të promovojë ndërgjegjësimin mbi rëndësinë e dhurimit vullnetar dhe të krijojë një frymë solidariteti e përgjegjësie qytetare brenda komunitetit universitar dhe më gjerë. Kjo nuk është hera e parë që bëjmë dhurim, Edhe automatikisht nuk do të jetë as hera e fundit. Ne kena marrë do të thonë një nisëm që të paktën që nga 2021 bëjmë dhurime sporadike dhe tash e tutje do jenë vetëm për spitalin rajonal Shkodër. Tu pas parasysh numrin e madh të aksidenteve, të patologjive të ndryshme kirurgjikale, patologjive të ndryshme gastrointestinale që kanë nevoja të mëdha për gjak dhe që aktualisht mbulohen vetëm me dhurimin vullnetar, Ky është një eveniment i rëndësishëm për të cilin ka nevojë domethënë Spitali Rajonal i Shkodrës dhe për këtë përgëzojmë organizatorët, përgëzojmë këta të rinj që kanë ardhur për me dhuru gjak. Banka e Gjakut në Shkodër është në bashkëpunim të vazhdueshëm me institucionet e qytetarët për të siguruar sa më shumë njësi gjaku të cilat janë mjaft të nevojshme për operacionet e ndryshme apo edhe për fëmijët talasemikë.